Ndonë se në Europë, bujqësia inteligente për përdorët kudo në Shqipëri është ende një nëcion i ri. Ka një arsye pse përdorimi GPS-it apo sensorve të ndryshëm të matjes e temperaturës të tokës duke në të vështira për bujqësin. Eksperti dhe zëvënds rektori Universitetë Bujësori Lirë Kapaj shpjegon për Radio Televizion Shqiptar cilat janë pengesat. Apsire të përdorimit të bujqësi smart janë në një farë mënyre paksa mund të kuvizuara për shkakt natyrus dhe profilit që kam fermat, fermat bujësore në Shqipëri, Dhe një nga problemet kryesore ka të bëjë me me e kufizuar të fermave bujqësore në Shqipëri. Ju dini që madhësia mesatare e fermës në Shqipëri është 1.2 hektar. Kështu që aspektet e automatizimit të mekanikës në kuadër të bujqësisë smart janë paksa të vështira të përdoren. Të tjera aspekte që kanë të bëjnë me me me, me dronut apo me me informacionet që merren nga nga satelitet apo nga GPS-i mund të përdoren në aktivitet të bujqësore edhe në kontekstin shqiptar. Me gjithë të kapaj me ndonë se sa do e vështirë, për Shqipërin nuk është e pa mundur për i bujësis preqize. Ka rase konkrete në, në fermerët që kultivoj molë në zonë në koqës, që përdorim aspektet bujësis smart, uh, duke përdorë software në menegjimin e, e, e gjithë plantacionit molës, në sensi që uh, sensorut uh, specifik mbredhe informacion lidhë me legështin, lidhë me temperaturut, dhe sugjerojnë softwareët në kuadrë bujësi smart, se cilët janë së përkate që duhet bëha në fakt, në këtë plantacion molle në imperiut se këtuar kohë. Si pas zëvënd së rektorit të Universitetit Bujësor, së shpeti do tjetë sohet një iniciativë e Ministrisë të Bujësis për të bërë 15 ferma model, ku shdo fermeri për zjedhur, do të pësohet për praktikat bujësore bektorale me styre dhe elementet e bujësis preqize.